Qytetarët e Kosovës tashmë e kanë shumë të qartë se kush janë bllokuesit e vërtetë të seancës konstituive. Kryesuesi që rastis të jetë më i vjetri në moshë, rastis të jetë nga partia e parë, pa të drejtë, kundër praktikës kushtetuese, kundër rregullores së Kuvendit, ndërpreu seancën e sotme, ndonëse kishte kuorum të mjaftueshëm, ndonëse kishte kushte për votim të raportit të komisionit verifikues. Sinqerisht, është për keqardhje kjo praktikë e re bllokuese e kushtetutshmërisë së Republikës së Kosovës, institucionit më të lartë dhe nevojës urgjente të popullit të Kosovës dhe Republikës së Kosovës për të pasur institucione sa më parë. Edhe një herë, kjo shkelje e rëndë, praktikë e pazakontë, është sjellje e mbrapsht politike për cilën nuk kemi arsyetime, por gjithsesi do të mblidhemi pas 48 orëve për shprehur sërish qëndrimin tonë të njëjtë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kjo çështje është shumë e qartë. Presidentja, po dhe rregullorja dhe kushtetuta e Kosovës ka sjellur çështjen në seancën e Kuvendit të Kosovës, në seancën plenare. Ky është institucioni më i lartë i vendit. Këtu mirren vendimet e vendit, këtu duhet të mirren vendimet e vendit. Për pasur vendimet e vendit, duhet të ketë të drejtë votimi siç ka paraparë rregullora dhe kushtetuta e Republikës së Kosovës. Kjo e drejtë u mohua sot 100 deputetëve prezent në sallë, kishte kushte për votim, do duhej të votohej dhe më pas vendimi final do të merrej nga votat e deputetëve të Kosovës. Ishte e padrejtë, është jo praktikë e pazakontë kundër rregullores. Kryesuesi duhet të lexojë skenarin, i cili është i shkruar, është standard, nuk guxon të bëjë asnjë hap tutje, as konsultime. Ne gjithsesi morëm pjesë në konsultime, i thamë që të vazhdojë seancën siç është e paraparë, siç është e paraparë me rregulloren e Kuvendit dhe kështu të vazhdojmë tutje me zhbllokimin e Kuvendit. Besoj që herën tjetër dhe mikrofonat do t'i rregulloni. Ju faleminderit shumë.